Po nga ana tjetër gjykata vlerësoi dhe i dha mundësinë palëve në proces të paraqiten me ekspertë të tyre të profesionalizuar për çështje të trashëgimisë kulturore. Kjo është një risi në këtë proces në gjykatën kushtetuese, i cili besojmë fort se do të risjellë edhe një herë drejtësinë kushtetuese në Shqipëri, në mbrojtje të vlerave të trashëgimisë kulturore kombëtare, të identitetit tonë kombëtar, që për fat keq u cënua, por që mundet të rikuperohet dhe ka kohë tani.